Mirdita, ju që jeni duke na ndjekur nëpërmjet televizionit Kontakt dhe pa humbur kohë nisim radhën e parë të punës. Marrim qepën. E grim sa më imët të jetë e mundur. Njësëm kokrë qepën. E grim imët. Imën, deri sa thika ta kapi. Japim vërtet një shije të këndshme. Japim, shijem. Atërë, me kujdes, fillojmë me radhën e parë të punës. Ndezim zjarrin, shtojmë vajin, me erëza, me rozmarin, me timo, me trumës, qepën. Dhe, avash avash, javë një skuqe të letë. Qepës. Ullim zjarë në minimum dhe shtojmë orizë. Dhe këllë e ka orizë dhe orizë. Qepa e ambërton i e vërtet shije të këllëshme. Orizim. Hapim zjarën. Marëvërëm gjithon me zjarën. Gatoni këtë loj orizi, dhe më thënë orizim, të më nërë si qënë poja propozoj. Shtoni kripën dhe piperin e zi. Dhe shtojmë ujë. Hapim zjarin në maksimum. Dhe lëmë për të zjerë. Edhe një për gjithë ju që jeni duke na ndjekur në këto momente, jam duke përgatitur një risotto ose një oriz me kërpulla dhe kakalec. Atëherë, me kujdes, heqim të gjithë. Në kur, marim qepën, në grim pak imën qepën, sa më imën të jetë e mundu, e ba vërtet një risotto të këndshme. Atere, me kujdes, që bëjmë, fillem, ndezim zjarin tjetër. I ullim zjarin, marim vaj me erza, me trumës, rozmarin, ullim, shtojmë qepën, marim kërpullën, e presim fije të holla kërpullën, edhe kërpullën tjetër. Marim asparagu, si që kemi, e presim. Dhe asparagu, dhe si që kemi, dhe të shtemi, dhe qepa. Eshim lëkurën, mos nga të rojtë kamera.
një kardisë të lehtë. Qepa e ëmbëlson, të vërtet i jep shije të këndshme. Dhe që bërë, i vendosë kërpudat dhe aspara. Shtojmë kakalecët, që kemi të qëruar, falenderoj nxënësit e mi që mi kam bërë gati. Atëre, ta fokusoj kamerën më mirë, kalem orizin këtu. Kalem të gati këtu. Kemi shtuar qepën në fillim, kemi shtuar kërpurën, asparagun dhe kakalecën. Fillim. I përgatisim. Të gjithë së bashkë. Me kujdes që abëm, vendosim orizin. Ma shien e njëra tjetës. Kujdim i zjarin. Shtem ujnë. Shihim dhe shikoni pra receta të thjeshta, profesionale, në kushtet e shtëpis për t'i gatuar me çfarë do lloj zjarre që do keni në shtëpi, pjanura, vatra të vjetra, me gaz, ju për 15 minuta ko gatoni recetat të mrekullueshme profesionale. Kjo është qëllimi im për t'ja bërë kuzhinën sa më të thjeshtë, sa më të bukur, të ndjeni këndshëm duke konsumuar mirë, mendojmë dhe mirë, jemi më të qetë psikologjikisht, duke gatë konsumuar gjëra të mira, shumë lëshmëri perimesh, të kombinuar me mishra, me peshër, kjo është qëllimi jo. Prandaj, qëndroni në shoqërinë tonë për të marrë vërtet informacione tepër të këndshme në pjatat të ndryshme. Kam zgjedhur të pjatë, fine, të mund të nxjerrim dhe supra, pak makarona, për shumë pak, edhe të rizoto, dhe këtu i mund t'i vëmë salca të ndryshme, perime të ndryshme. Është një pjatë vërtet fine, është një pjatë trendi. Shofim orizin dhe eqa faza karitu. Shofim që dove pak. Jedhim pak kuj orizit. Sërisht e gatuar. Dërko që ne presim orizin dhe sa të përfundoj, për ju që nuk nga këndihu, kemi shtuar në tigang pak qep, kemi shtuar kërpudhën, asparagun dhe kakalecën. I kemi ka ordisur të gjitha, ndërkohë në të tigan këtu për gjithë të leshkuës kemi bërë orizin, kemi ka ordisur orizin, për pasit ka ordisur orizin, kemi shtuar qepëm me pak vaj ulliri, me erzat, ndryshme me timon, me rozmarinë me ulli, vaj me erza, kemi shtuar qepëm, vaj, i kemi dhënë ka ordisur, për pasit kemi shtuar orizin, ndërkohë duhet ju të regojë si që bërë në të mënyrë, në orizin, ju mund bërë një gjithë tjede për shumë që është me përdoshme për në shqiptarë që është kima. Mund soni qepën hutrën, i jep një kardisit letë, stoj mishën e grirë, dhe sa të marrë një gjurë bërë kafe, edhim krypi perë, verë të barë ose verë të kuqe, si që mund të kemi në shtëpi një gjysëm gotë verë, ose një teke, dhe sa për dhe tavullet verë, jep një ujnë, dhe salcin e domates e lëmë për të bërë, ndërko marrë një orizin, i bashkët dhe gjitha bashkët dhe gjithë shka është gati. Ne i shtojmë vetëm pak krypi dhe piper, dhe këshu mund të përftoni një risotto me kima. Në këto moment jemi duke përgatitur risotto me kakalecë, me asparag dhe me kërpudha, dhe gjithë shka është gati. Atëre me kujdes, e që bëjmë, marim orizin, i heqim kërkalecet, është një pjatë super moderne, me kujdes, marim vendosim kërkalecët.
Kjo është pjata që unë përgatite, një risotto me karkalec në kungu dhe asparak. Unë i falenderoj për vëmendjen nga unë, Kërnar Veçim, mirupafshim.